Mirë, kthehemi në studio për bisedën e politikës. Do të diskutojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me Skype, me një figurë të rëndësishme të Partisë Demokratike. I uroj mirësardhjen virtualisht Edi Palokës. Zoti Paloka, mirëmëngjes. Faleminderit shumë për kohën. Mirëmëngjes, Xhoj. Po i afrohemi zgjedhjes, zoti Paloka, dhe opozita nuk gjeti zgjidhjen përpara zgjedhjeve, sa i takon një platformë më të madhe që do të përfshinte të gjithë, por tashmë nuk besoj se ka më vend për diskutime për këtë pjesë. Pyetja ime ka të bëjë me pritshmëritë në këtë moment. Shohim një fushat aktive në të gjitha zonat zgjedhore dhe pyetja ime ka të bëjë pikërisht me pritshmëritë tuaja mbi këtë proces. Ne në këtë zgjedhje kemi hyrë për të fituar. Dhe këtu nuk ka asnjë diskutim. Jo vetëm si Parti Demokratike, por si koalicion, po edhe gjithë kandidatët tanë nga jugu në veri dhe në ato zona që dihet që janë zona dështira për Parti Demokratike, kanë hyrë me optimizëm dhe me bindjen fitore. Fakti që disa nga kandidatët tanë madje lanë edhe mandatin e deputetit për të kandiduar në zona tilla, e tregon qartë azi që ka më shumë se sa një dëshirë për fitore. Përsa e përket të asaj që thatë në fillim, ajo që ka rëndësi për ne është që elektoratit faktën, jo vetëm demokratët tashme, po edhe elektorati djathë është i qartë se kush e përfaqëson opozitën e vërtet dhe se këtë duhet votojnë. Nëse këto dilema ekzistonin 6 mars ende, në këtë zgjedhje të 14 majit nuk ka asnjë dilemë, pra për atë elektorat që duhet votoj opozitën dhe kundër Ramës, është e qartë që këtë grupe përfaqëson koalicioni bashkëfitoj me Sali Berishën. Zoti Paloka, keni një koment për sondazhet që janë publikuar së fundmi dhe më konkretisht sa i takon përqindjes që mund të fitoj, po themi, Partia Demokratike Zyrtare në thonjëzë, si që jemi mësuar, ta etiketojmë? Nuk i kam djekur sondajët, Gjoj, të jemi si qertë, sepse për fatë keqë, këtu edhe me sondajët bëhet një lojë që gjdo televizion bën sondajën e ti, si pas afilicioneve që ka me partinë pushtetë, dhe unë të jemi sinqertë përveç sondazheve që realizohen nga ne për qëllime jo propagandistike, po për ditur realitetin, të tjerët sigurisht ka dhe kompani serioze që në kanë vërtetuar në vite që japin rezultatet për afërta, por në përgjësiu nuk i ndjek sondazhet. Sondazhi më i mirë është dalësh në rrugë, takosh njerëzit dhe kuptosh dhe të perceptosh prej tyre se si e shohin ata rezultatin e 14 majit. Nga ky sondazh, po edhe nga ato që ne kemi bërë, unë jam optimist. Nuk mund them një numër të caktuar qoftë edhe për supersticion, që do fitojmë kaqja po aq, por jam i bindur që do të ketë surpriza në fund për Ramën. Jo vetëm zonat që ai konsideron të humbur atash edhe vetë, por edhe në zona që a i mbase i mendon se i ka të sigurta dhe i ka në gjep. Flasim pak për Tiranën si bashkin me numër më të madhë popullësis dhe që duket si beteja kryesore, po themi, e zgjedhjeve. Si keni par fushatën e Belind Këliqit, ka patur edhe sulme të konceptit fushatës negative mbi figurën e ti? Mendoj, Belindi është një nga kandidatët që ishte deputet dhe la mandatin me bindjen e tim fitore, dhe unë mendoj që bindja e Belindit dhe jona nuk lidhet thjesht me faktin që kryetari aktual ka tashme një reputacion mëse negativ, ka krijuar i urrejtjet e qytetarët e kryeqytetit, jo thjesht pak nëjësi, sepse jo vetëm që me taksa tona, me ato taksa që ne paguajmë për ditë, vidhet çdo ditë publikisht, dhe mjafton të marrim rastin e inceneratorit për ta që është më evidenti, ku ne paguajmë çdo ditë, çdo qytetar i Tiranës paguan dhe në fund janë rreth ose mbi 20 milionë euro që ne paguajmë për një incinerator që nuk ekziston.
Pra nuk ekziston fare. Të shef, çdo qytetar mjafton të shkoj aty ku supozohet ishte inceneratori, që nuk ka një incinerator dhe ne paguajm për të çdo ditë. Do vjedhje më flagrante se kjo, nuk e dija mund të ketë në këtë vend, jo në këtë vend, po në gjithë botën. Përveç shtyre, taksat tona, e kam thënë herë tjetër, taksat e kryeqytetasve, vjedhen në mënyrën më skandaloze, gati 90% e parave që ne paguaj me taksa shkon në xhepat e ajdutëve. Dhe kur them 90% përfshi këtu edhe atë pjesë që ju paguhet njerëzve që Velia ka marrë në punë kot 10 herë më shumë ka bashkia sot punonjë se sa ka pasur në kohën kur drejtohej nga Partia Demokratike. Pse? Me njerëz që edhe nuk janë fare, një pjesë janë edhe jashtë shtetit dhe vetëm marrin rrogat që në fund t'i japin votat Velia. Pra me parat tona taksave tona praktikisht blien ditën për diell votat e këtyre njerëzve që Velia i ka marrë në punë. Dhe raste, qindra raste tjera vjedhje. Pra, fushata negative është, nuk ka nevojë të bëjë as Belin Kliçi, as kush tjetër, është përdit në sytë e qytetarëve. Për sa i përket pjesës tjetër, unë mendoj që Belindi ka zgjedhur, ose ne në përgjithësi kemi zgjedhur rrugën më të mirë për të bërë fushat. Ndërkohë që mediat, pjesa më e madhe e tyre për fat keq sot, o janë pre e presionit qeverisë, ose janë njohur dhe i shërbejnë me vetdije qeverisë, është e vetmja mënyrë ose rruga më e mirë për të kontaktuar me qytetarët, është ajo drejt për drejt, ball për ball, duke u dhënë dorën, duke i shpjeguar se çfarë ke ndërmend ndryshosh në Tiranë që ndryshimin e ka domosdoshmëri. Thash, njerëzve ju ka ardhur aty ku nuk mban më, dhe nuk janë vetëm këto të përdiqme të vogla, po ka gjithçka. Velia e ka mashtruar që ditën e parë që ka hyrë, mjafton të marrë dy prej premtimeve të tij, që është ai i ujit 24 orë, për cilat ne na ushtuan edhe taksat, paguajmë edhe plus, dhe uji ngeli po aq sa ka qenë, dhe na duhet dëgjojmë për ditë pompat të luajmë mendsh me njëri tjetrin dhe të çohemi me orar, dhe gjelbrimi në Tiranë. E mbani mend që deklaroi nuk do të ketë më ndërtime në Tiranë, ndërkohë që më shumë janë mbjell kudha se sa pemë që ai mashtron pa pikë turpi dhe thotë kam mbjell 1 milion pemë. Vetëm po i pati mbjell poshtë krevatit ti se 1 milion pemë nuk janë ai budallëq qytetarët e Tiranës sa ta kuptojnë. Pra mendoj që Belindi ka zgjetur rrugën e duhur në këtë fushat, kontaktin direkt me qytetarët, ka bërë premtimet e duhura dhe të argumentuara, sepse pati edhe për këtë një debat, siç e dini ju, për çështjen e transportit publik falas. Dhe sigurisht tash fushata negative, po mos ta bëj Belindi, e bën çdo qytetar tjetër në Tiranë. Mjafton ti pyesësh për mendimin që kanë për Velinë e bashkisë dhe është e qartë fushata negative. Zotë Paloka, se i takon përshkrimit që i bët Veliajt, folët për një skem të madhe korupcioni, për para që keq përdoren, për në fakt ka njerëz që përfitojnë nga këto para, dhe në këtë sens a është krijuar një mekanizëm i cili është vështirë për të mposhtur, duke padur parasysh mënyrën se si po funksionojnë gjërat, dhe opozita për vite me radhë ka folur për mungesën e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Pas zgjedhjeve, çfarë do të dëgjojmë, dhe gjatë zgjedhjeve si do të veproni për të bërë pjesën tuaj në garantimin e një procesi të rregullt? Që në Shqipëri prej vitesh nuk ka zgjedhje të tjera dhe të ndershme, këtë e di kushdo. E thonë qytetarët e thjesht, edhe ata që shesin për fat keq votën dhe e pranojnë si një realitet, si fatalitet, që kjo është gjëja më e rëndë që ndodh aktualisht në zgjedhje. Po, por a e përjashtoni mundësinë e përbërimit si justifikim të humbjes se zoti Berisha ka thënë do ja uzej vjedhjen në fyt? Siç thatë edhe ju, këtu me paratë që vjedhen, blien votat, e thashë dhe unë. Qëllimi final, përveç se luksit tyre, është dhe derja e votave në fund, apo manipulimi me format ndryshme. Dhe ne këtë realitet e njohim jo vetëm ne, po është në për raportet ndërkombëtare, tash me të OSBE, ODIR-i, dhe gjithë raportet që flasin për zgjedhje, madje na e përmendën edhe ato që dikur uronin Ramën pa mbaruar ende zgjedhjet përfitoren.
Pra, ky është realiteti i njohur dhe ajo që ne bëjmë në këtë rast është duke i njohur këtë realitet, do të përballemi me këtë realitet. Pra, nuk, as nuk fshejmë kokën dhe themi kjo nuk po ndodh, siç bënte Basha përpara që ujku po e hante dhe i thonte jam ndëndër. E para kësaj është që ta njohësh realitetin dhe të dish të gjesh rrugët për të përballur. Dhe ne këtë kemi bërë zgjedhje. Ne e dim se çfarë kemi përballë, çfarë metodash do të përdorim dhe kemi zgjedhur përballemi me ta se nuk ka rrugë tjetër. Ose do përballesh ose do pranosh fatalisht që këtu nuk ka më as demokraci, s'do ketë më as zgjedhje, çfosh në shtëpi. Pra, kjo është kryesoria. Dhe ne e kemi marrë përsipër që duke ditur këtë realitet, t'i shkojmë fund dhe të fitojmë. Nuk, sigurisht që vjedhjet, manipulimet, nuk kemi ndërbën t'i falim, dhe këto ta ketë qartë kushdo, ju do thoni këto fjalë thuhen sa herë ka zgjedhje, po është vërtet puna se si reagohet ndaj këtyre vjedhjeve, se nëse me 21, në 2021-in, thamë 1000 gjëra, do bëjmë të, do bëjmë ata, ne do bëjmë të dhe pastaj ikë me shkatrum Partinë Demokratike, si që bëri Basha, sigurisht që nuk kemi që themi. Por, këtë herë e para nuk do të lejojmë me të gjitha mënyrat që të vendoset rezultati i zgjedhjes nga para inceneratorës, nga para mafje, apo nga para të tjera të pista, nga presionet qeveritare, dhe e dyta, ata që do të ta bëjnë, se do të ta bëjnë ata, kemi të qartë. Nuk kanë mënyrë tjetër ata për të hyrë në zgjedhje, sepse përndryshe do të dinin zero, dhe ata që do të bëjnë do të bëjnë dhe do të japin dhe llogarin bas kësaj. Zotë Paloka, patëm një intervist të ambasadores amerikane, pas ditën e djeshme, po themi nuk e dini se ju referuat asaj me termin ata që... Po, për atë e kisha. Ata që... Për atë e kisha që të shi thot që zgjedhjet kanë pasur pa rregullsi, ndërkohë që me zi priti pa mbaruar ende procesi zgjedhor, në 2021-in t'i uron të Ramës dhe jo t'i uron të, po t'i bën të elogje përfitore në historike. Po, ajo u shpreh në i farë forme që Zoti Berisha dhe të tjerët që janë shpalur non grata, ndonë se ka dhe nga Partia Socialiste që janë pjesë aktive në zgjedhje, përdori termin zjarëvënës, madje zjarëvënës që kërkojnë dhe shkrepset e zjarëvënësve të tjerë. Ka një përgjigje Partia Demokratike për një etiketim të tillë, pati dinë deklarat Zotë Berisha që mbrojti kandidatët e ti? Po, reagimin e kam bërë tashmë edhe demokratët edhe shqiptarët prej më shumë se një viti. E ka marrë përgjigjen edhe zonja me Gonigal, edhe ata që i shërbejnë Ramës në këtë linjë me shpresën, ose filluan t'i shërbenin me këtë shpresë, pra që do të shkruan një Partinë Demokratike dhe do të eliminonin opozitën. Ka të njëjtin qëllim me Ramën, edhe me këta alibashët e tjerë, dhe janë grupi tresh që po kërkon të shuaj opozitën, por rezultati tashmë dihet ka kaluar e faza kur mund të dëmtonin Partinë Demokratike, jemi një vit e ca mbas, demokratët janë si që shini për ditë në betej, me Sali Berishën, për të quar më shpi Edi Ramën dhe gjithë veglat e ti. Zonja, si duket, ka halin me gjëftet dhe për korupcion, se këtu është kulmi, do në akuzon ajo për korupcion dhe për zjarëvënës, ata që pas kanë marrë nga i dam, nga njerëzit si zonja me Gonigal. Zonja pret si duket këstin e fundit, meritoj dhe këstin e fundit, se vetëm të ka bërë që ditë në parë që ka ardhur, është vënd shërbim të Ramës, dhe sigurisht nuk është vënd shërbim të Ramës, asë për mjekrën e Ramës, asë për tullën e Ramës, është vënd shërbim të Ramës, sepse merë ato që merë në fund. Prandaj, ky është merë diçka, zonja Juri Kim, Zoti Paloka? Absolutisht nuk besoj se ka naiv më në Shqipëri që nuk e ka kuptuar këtë. Skandali me Gonigal e bëri më së qartë se si funksionojnë tashmë këto gjëra, dhe kur ka funksionuar me atë me Gonigalin aty, me këtë me Gonigalin këtu, t'jeni bindur që gjithë të deklarata që do shihni edhe deri në fund, do ketë prapë mbështetje për Ramën deri në fund, janë thjesht që zonja të meritoj dhe këstin e fundit para se t'i kim shpi. Zotë Paloka, janë akuza të rënda dhe Zotë Berisha... Janë akuza, letë me edhin gjyqë ajo zonja mua dhe
I shohim akuzat. Dakord, por zoti Berisha foli dhe për prona të ambasadores, i mbështet Partia Demokratike me fakte ose me prova këto deklarata? Zoti Berisha, kur bën deklarata, ju e dini shumë mirë që nuk i bën ajër, zonja do ta marrë përgjigjen për gjitha. Dhe ato që ka deklaruar zoti Berisha, besoj, mjafton të pyesni zotin Berisha dhe momentin e duhur ai do besoj do t'i bëj qarta të gjitha. Dakord, i kthejmë diskutimit për garën elektorale, pati një surprizë nga ata që ju i quani Ali Besit, të paktën komunikime publike dhe Alibashit. Alibashit, në fakt. Dhe pati një kandidim nga zoti Roland Bejko që për shumë persona ndoshta nuk ishte shumë lidhje me Tiranën. Pyetja ime, mund të bëj dëm ky kandidat në një bashki ku çdo vot është e nevojshme? Nuk i kam marr fare këta kandidatë Ali Bashëve në diskutim emër për emër. Ata për ne, dhe jo vetëm për ne, po besoj për këdo, si thash që në fillim, janë kandidat të Ramës, janë zier aty, si që thonë dhe me gojnë e tyre, se kanë, nuk e ditë që e kanë nga sinceriteti tepërt, apo nga çfarë, nga budalliku, që e thonë me gojnë e tyre se ne nuk kemi hyrë për të fituar, ne kemi hyrë për të humbur ata tjerët, për të treguar atyre tjerëve që humbasin pa ne. Ka dhe më keq se i dëgjon të thonë që ne jemi anti-berishist, prandaj jemi ngarë, ose tjerë që i bëjnë elogje si anti-berishist. Pra këta e thonë me gojnë e tyre se anti-berishist është edhe Rama, edhe Veliaj, edhe Rilindi anti-berishist janë. Prandaj janë aty ku janë. Edhe këta, për fat mirë, tonin e deklarojnë me gojnë e tyre. Janë në garë kundër Sali Berishës. Njësoj si Edi Rama dhe si ata që mbështesin Edi Ramën. Atëherë, çka ka për të komentuar më ke këta? Fakti që ngelën 5 kokra, se edhe ata që kishtë shpallur Ali Basha për para, kishin një, që kishin dignitet dhe personalitet në tyre, dhe ata i dhanë dorëheqjen, këta që kanë ngelur, ka nevoj më për koment. Shifti kush dalin sot fotografit sa tjerë, nuk e kam për këtë, duke u puthur me Erjon Velin, kanë marrë leje palatës nga Erjon Velia dhe do kandidojnë të shigjoja kundër Erjon Velis. Këta janë. Pra janë kandidatë të Ramës që kanë dalë me emër tjetër dhe për fat keq me atë vulë që ju adhuroj Rama pikërisht për këtë qëllim. Zoti Paloga, duket sikur ka një formë në thonjza për ulje për kandidatët e dal nga primaret, pra nuk ka kandidat në gjithë bashkin nga PD-ja zyrtare, dhe pyetja ime ka të bëj me vullnetin e koalicionit Bashkëfitojmë. Do të keni ju vullnet të mbështesni për shembull kandidat që mund të kenë shanse për të fituar nga pala tjetër, për shembull një prej rasteve që është diskutuar ka qenë rasti Mallakastrës, ku keni dhe, po themi, një pjesë e deputetet përfaqësuesve kanë dhe kritika për kandidatin Mallakastër sa i takon bashkëpunimit me qeverinë, apo nuk e di se çfarë. Ja, unë e thash vetëm pak parë për njëjën e fundit. Për ne ata të gjithë, pa përjashtim, pavarësisht emrave, janë kandidatët e Ramës. Se si mund mbështesim në kandidatët e Ramës, nuk ka logjik në këtë pjesë. Ata, dakor, për fatë mirë, prerë në këtë qëndrim. Ne kemi kandidatët që kanë dalë nga vota e demokratëve. Dhe ju e patë edhe lojën qesharake që u bë pak më parë, për para se momentin që morën vullën, pra ju dhurojë Rama vullën, i dëgjua deklaratat e tyre që ftonin kandidatët e primareve të kandidonin me siglën e tyre. Këta që ishin në zorën primaret si justifikim për të mos arritur marrëveshje para primareve. Sepse i mbani mend që edhe unë kam qenë njëri nga negociatorët, arsyeja që u tha atëherë për Ali Bashës ishte ne nuk pranojmë primaret se sulim kokën para Berishës. Ndërkohë në momentin që morën vullën thanë le të vinë gjithë kandidatët e primareve dhe të kandidojnë tek ne. Pra, mjafton kaq për të kuptuar që kemi të bëjmë jo thjesht me hipokrizi, po me një lojë pisët. Me aq kandidat sa i ngelën, Ali Basha nuk e bëri për të mirën e Partisë Demokratike, që nuk i kandidojnë gjashtë një zona. Ka qenë betejë vërtet aty edhe në mbledhjen e tyre, ku një pjesë e deputetëve kërkonin që mos zilej me kandidat, tyje i vetëm për këshillat bashkiak,
dhe Ali Basha ishte vendosur për dal me 61 kandidat. Fakti që nuk doli me 61 është thjesht sepse nuk i gjeti, sepse edhe ato që i gjeti, ju thash, një pjesë e tyre i dhanë dorëheqjen të nesërmen, sepse e panë që ishte turpshme të kandidohe dhe të shërbeje Ramës në të farfeje. E qartë. Zëtë Paloga, një pyetje se i takon doktor Berishës, ka një pjesë të opinionit publik që shprehet se nuk mund të jetë alternativë pas 32-33 vitesh në politikë. Keni një përgjigje për këtë linjë të mendimit që po themi ekziston tek një pjesë? Që ka njerëz që nuk e duan Berishën, kjo është e qartë. Për fakti që Rama është i tmerruar nga Berisha, flet shumë fakt, ka dhe njerëz edhe brenda, mund të ketë edhe brenda rradhëve të opozitës që e mendojnë që nuk është koha ndoshta e Berishës, nuk e vënë dyshim këtë. Ama nuk do të hyj krahasimeve, kohës kur Berisha ka qeverisur dhe këto kohë kur qeverisemi nga Rama, se që aty bëhet, është e qartë për këtë do se çfarë diferenca shka midis Berishës dhe Ramës, sepse ne në fund fare nuk shkojmë të votojmë as moshën e Berishës, as pamjen e Berishës, nuk zgjedhim kush është më i bukur dhe kush është më i ri, po zgjedhim kush në qeverisë më mirë. Dhe në këto dy qeverisje ka qartë çdo shqiptar se cila ka qenë qeverisja e Berishës dhe cila është qeverisja e Ramës. Të marrë vetëm një detaj. Në 2013, se është kryer edhe në mjet propagande për Ramë, në rritja e rrogave, që po thotë do i rrisë kaq e aq, po të bësh një llogaritë vogël, të thjesht për çdo qytetar, me rrogën e rritur që presupozohet na rrisi Rama, kur të na rrisi, sa marrim dhe blejmë ne me atë rrogë që do na rrisi Rama dhe sa kemi pas blerë në 2013 me rrogat që kemi pasur. Vetëm këtë llogari dhe këtë diferencë po çojnë qytetarët shqiptar, është e qartë çdo gjë. Pra, ne votojmë njeriu që mund na qeverisë më mirë, jo njeriu që është më i ri në mosh, se kanë të rinë në mosh janë për ti marrë me shkelma e për ti hedhur qelitë e burgut. Janë të ri ata, kanë ndyrë politikë të ri dhe janë kokrat e ajë dutëve sot, janë është turp edhe ti thuash janë këta përfaqësuesit e ri të politikës shqiptare. Pra nuk është mosha ajo që përcakton, është ndershmëria, është digniteti dhe mënyra se si qeverisë. Sa për ata që nuk duan Berishën, brenda opozitës, dhe këtu kanë parasysh njerëz që e thonë me sinqeritet, unë shpres besoja kanë me sinqeritet, nga pala që përfaqësohet sot në Ali Bashën. Ka hapësirë brenda PD-s për këta, zoti Paloga? Kanë gjithë hapësirën, ju e kam thënë dhe privatisht, e kam thënë dhe publikisht, të vinë Partitë Demokratike, të bindin demokratët që Sali Berisha nuk mund tjetë aji që do drejtoj Partinë Demokratike dhe të zgjedhin një kandidat tyre dhe të votojnë. Nëse bindin demokratët, sigurisht Berisha do prandoj rezultatin. Dekor. Por edhe fraksioni është tashme një opcion në statutin e Partisë Demokratike, statutin tonë. Kështu që i kanë të gjitha hapësirat duke mos e dashur Berishën, të jetë asën si kanë dashur gjithë në Partinë Demokratike. Po së më thonë që sa rëzdua dikën Partinë Demokratike, ti këtë gjejë parti tjetër. Pra, Berisha është aty sepse e duan demokratët dhe unë jam një nga ata që nuk i shkova Berishës pas nga halli i Berishës, por sepse ne ishim hall dhe na duhej Berisha. Sot është Partia Demokratike, është opozita që ka nevojë për Berishën, sigurisht, koha, mosha bënd vetën, Berisha nuk është, as vetë nuk ka iluzioni që do të marri pushtetin dhe do të ri 20 vjetë në pushtet, është realist për këta, ma sot e them me bindje, jemi ne dhe gjithë qytetarë që nuk duan që kjo qeveri të vazhdoj tjetë ma aty, që kërkojnë ndryshim, që këtë ndryshim për fat mirë apo për fat keqë, për ata që e shojnë si fat keqë, këtë ndryshim e shojnë vetëm të Sali Berisha. Tërko, pyetja e fundit, zëtë Paloga, ka të bëj me Durrësin, një bashki dhe një qark që ju e njini mirë, mund të kemi një surpriz në zgjedhjet ardhshme? Unë nuk do të quaj e surpriz, në fakt, sepse Durrësi ka qënë, ka votuar djathas kur kishte votime dhe zgjedhjet lira, u zhytë në manipulime, në presionin e bandave, në lumin e korupcionit në këto vite që kur ju morën votat qytetarëve Durrësak për të kaluar majtas, ato sondazhet që unë ju përmënda në fillim që ne bëjmë për ditur ku jemi vetë i glicarën e nxjerrin
po e them tu më mirë se çdo kandidat tjetër, për fat mirë, e nxjerrin fitues pra dhe më mirë se sa shumë zona tjera. Kështu që unë shpresoj që jo surprizë, po të kthehet në normalitet në fund Durrësi, të votoj një djalë që realisht do të bëj shumë punë për qytetarët dursak, si dhe kanë edhe ata të domosdoshme, e kanë nevojshëm ndryshimin. E qërë, Zoti Paloka, shumë faleminderit. Unë ndërkohë do mbuloj, që ta di Gjoj, unë do mbuloj zona tjera, se kemi bërë një ndarje, aty do të jetë oherti, unë do për këtë fushat do të kontriboj në Kamës, në Kavaj dhe në Vorë. Jo, e kisha më shumë për nostalgji politike se sa për aktualitet. Jo, edhe sa për informacion, se akoma edhe këtë duke shpadur do në kështë. Pa problem. Unë do mbuloj këtë zona. Faleminderit shumë, Zoti Paloka. Ishte kënaqësi. Faleminderit për jush. Mirë miq, faleminderit dhe juve për vëmendje. Kemi rritur në fund të programit. Bashkë takohemi nesër si gjithnjë në 7:05.